Të nderuar miq besimtar, Zoti I gjithësisë e krijoi gjithçka që ekziston dhe në qendër të krijimit vendosi njeriu. Ndërkohë njerëzimin nuk e ka lënë asnjëherë pa udhëzues dhe udhërrëfyes. Si rrjedhoi udhëzuesi ynë është Kurani, Kurani famlart, ndërsa udhërrëfyesi është profeti I fundit Muhamedi alayhi salam. Pasi studiojmë Kuranin, vërejmë se 1/3 e tij përbëhet nga histori të ndryshme. Edhe pse Allahu e zgjodhi atë si udhëzues për umetin e profetit të fundit, umeti I cili sot në shekullin e 21 ka arritur në një nivel të lartë inteligjence dhe ndoshta do të arrijë majat në vim, shikojmë se librin udhëzues për ta, pra për ne, e ka mbushur plot e përplot me histori profetësh. Si mendoni ju, a nuk tregon ky fakt rëndësinë e këtyre historive? Pikërisht për këtë dëshiroja të ndaja me ju disa mesazhe dhe mësime dhe urtësi të vëra që mund të nxjerrim nga jeta e profetëve që Zoti ynë na I përmend në Kur'anin famlar. Është e padiskutueshme se në historitë e përmendura në librin tonë të shenjtë ka urtësi dhe mesazhe pafund për njerëzit, edhe pse jetojmë në shekullin e 21, ku kanë kaluar mijëra vite që nga momenti kur Zoti ka dhënë këto mesazhe. Kjo tregon se natyra e përgjithshme njerëzore është e njëjtë në çdo kohë. Historitë, ngjarjet dhe ndodhitë përsëriten, përsëriten gjithmonë dhe janë të ngjajshme, pa çka se njerëzit janë të ndryshëm. Allahu në surën Yusuf na thotë: "Me të vërtetë që në historitë e tyre ka dobi për ata të cilët arsyetojnë." Duke u nisur nga kjo, para se të fillojmë me profetin e parë, le të shikojmë së bashku se çfarë mësimesh mund të nxjerrim ne, besimtarët e shekullit të 21, nga historitë e të dërguarve të Zotit të gjithësisë. Të ndalemi pak në katër dobi kryesore. Historitë e tyre forcojnë besimin e besimtarve dhe I bën më të qëndrueshëm ndaj sprovave dhe fatkeqësive në jetë, sepse sprovat më të mëdha Zoti ja jep njerëzve më të dashur, pra profetëve. Ai në surën Hud thotë: "Të gjitha këto që të rrëfyem ty nga lajmet e profetëve janë që ta forcojnë zemrën tënde." Historitë e profetëve përmenden që t'i kemi si shembull në jetën tonë dhe të ecim në gjurmët e tyre. Allahu në surën En'am thotë: "Profetët janë ata të cilët I ka udhëzuar Zoti, prandaj udhëzimin e tyre ndiqe." Historitë e tyre na mësojnë se si të ftojmë njerëzit në Islam. Le të shikojmë njërin prej tyre, Ibrahimin alayhiselam, teksa ftonte babain e tij jo besimtar, I drejtohesh atij me fjalë të buta, si në surën Maryam: "O babai im, unë kam frikë se do të godas ndonjë dënim prej të gjithë mëshirëshmit." Me gjithë se I kujton të ndërshkimin, a I e shoqëron atëm një cilësi të Zotit që të regon mëshirë. Historitë e tyre në letësojnë të kuptuarit e Kuranit, sepse shpesh herë njërzit e shohin Kuranin si mesaj që është I vështirë për të kuptuar, dhe kështu me vetdije apo jo, vendosin barriera, pengesa mes tyre dhe fjales e Zotit. Ndërkohë që 1/3 e tij përbëhet nga histori që janë shumë të thjeshta për të kuptuar. Dhe kjo tregon se Kurani është mesazh që mund të përfitojë çdo kush që e lexon atë me sinqeritet. Zoti na mundsoft të përfitojmë nga çdo mesazh I dhënë në historitë e tyre.